Mëson receta, po merr edhe këshilla shumë të rëndësishme. E shohim se çka na ka treguar këtë javë. Nata dita, shkoi java, shkoi muji, shkesh fantazi, që dhe... E çoj muzikën, pa muzikë nuk rri. E këtë të hënë, kemi ardhur në Mitrovicë e kësaj radhe, jo për të përgatitur drekë ose darkë, po kemi përgatit mëngjes. Zonja Adije Krasniqi na pret në shtëpinë e saj, shpresoj që ky material ka m'ju pëlqy. Hajdeni. Gjyshja Adija, po do në mysafir. O, mirë se erdhe. Qysh je? Mirë, faleminderit, ju jeni mirë, familja vetë. Shumë mirë, krejt rahat, ti qysh je? Mirë si plakat. Si plakat, mashallah, ti veç plak ju. A po lodhesh? E me vjetë, po. So? 67. E po s'dokesh për 67, paske, o, zot jemi knaqna me rubrikën Aroma e gjyshe se e di që keni ça më tregoni. A më tregon, po mendoj kështu, njëherë mas pari faleminderit shumë që na ki prit në shpi. Edhe sot kena me bu një mëngjes lehtë, se na e në orë në mëngjes. Çka di? Çka din? Vaj, krejt i di pi sërbeve, që kom jetu Sërbe. A më tregon mas pari po du me ditë pjesën atëherë, atëherë, në mëngjeset, dreka, darka, qysh jon konë? Jon konë shumë me rregull, jon konë o ditë kur është mëngjezi, o ditë kur është dreka, me anëtar familjes edhe darka. Edhe në punë jemi konë, po tash është një jetë shumë ma dinamike. Kur s'mund shi mi gjithë njerëz krejt bashkë. Krejt damas damas po hajnë, mirë i kemi, po, nuk o konë edhe keq. Po tash ka ma tepër, po dhe ma shtrejt. E cila Para po me pëlqen? 10, me 10 marka e merrshe një kese, pjas, të të mirat. Tash? Tash me 100 euro në skejt, tre vetë. Mrena ditës po mendoj, për shpe, me bo. Po. Se për jashtë s'ki llogari me hongër, s'o shtrejt. E sot merr malli për atë kohë. Janë do sene që kemi shumë kujtime, po më vjen keq, na shumë kemi pa ma mirë, kemi kalu se Qa qetash. kemi pas ma mirë se na? Kemi pas dashni mes veti, s'kemi pas xhelozi, s'kemi pas urrejtje me kujshit. Kujshin e ki pas ma afër, ndoshta si dajt që i ki ma larg. Tash s'ki as kujshi, as shoqni, veç interesi po lun. Gatimin tondin para e mbon mend me na kallzu qa u kon. Ko ma rrundri me të kallzu. Se mbon mend. E di që ma shumë kemi hongër pite, çdo diell e kemi pas caktume. Pse shqiptarët kena Edhe hongër ata që ka që ishme në furrë me pjek. Pjek. Në furrë, furra e pjek ke gishtat milion. Tash ma Ki banu ka pjesa veriore. Pjesën veriore, me të pa puna. Po, qatë pjesë tregoma. Besa kom pas hajnat në shpi, na kam pas vjedh 40.000 marka, si sa dhe ma me 92-ën. Mm. Edhe dola shita dhe cigare. Qyre kam një biografi, po nuk jam e botë madhe se i bojmë për çdo sfidë e jetës po kare, ke dush me përballu edhe mos mu dorëzu. Cila u kon sfida ma e madhe e jotja? Vallaj, s'po disha me thonë. Në dhejtë nuk kom pas një rast, ato se harroj. Po do me fol, ajde po ja nisim pra, po Ata e gatojmë. din këto gjëratat e vjetra, vitet 90-ta, për adhunimit kom qenë. Po s'kan, s'kan arrit më më dhunu, mu e motrën, këtë motrën e madhe kam, se kam mirë me shëndet, mm -hmm. dhe për mjek Francës është. Komën e kam damtu me djathtën, po shyqyr Zoti që kom shtu. Se di prekazi ish polici na ka pshtu pi të keqës. Po të Me shoh. gjashtë policë, kur më bjen men. E që atoj me mëllosën, e mëllosën ndaj njerëzve tradhtar që janë. Si kom përjetu senet. Ai që ka përjetu diçka në familje, nuk lëshon pejnë edhe nuk e harron. Mundet për ta folë, po me harru nuk harron senet e këqija. Ku e ki gjetë forcën? Se po të shoh full pozitivitet, e gjo, prit, përcjell, fol, viç lumturi. Gjithmonë jam kone e gjallë, mos isha kone e gjallë, s'kisha mujt me arrit me shkolla, me zanat babës kum la plisa. E zanati babës që ju konë... Qylashqi e ka qenë. Qylashqi. Po, po, marrë vetë, vllazën s'kemi pas, është një zanat shumë i vështirë ka qenë, se krejt me dorë kam punu për pare, jo tash me maqina. Po. Unë e s'kom marru, po vetëm kom la plisat e që më konë zhlynë e bishin mi la. Popullit shqiptar që kanë majtë simbolin shqiptar, të kombit shqiptar plisat, unë edhe im shkollu. Shumë ma e madhe ka që pare kemi pas që atë me zanat se me rruga. A e beson? Zanati është zanat, një që shkolla kry, zanati nuk des. O knaqësi, o kom jeta. Edhe si fëmi, kur deshim me lujt me t'rrugës, s'kemi bo dallime. Bukën me vete, kemi marrë, çka ka pas? Po. E kemi da për gjysë. Po dhe në punë ka qenë qasisoj. Zjat ka ra me një, thojnë fëmija në varët, e ki po do njerëz që s'hajnë shumë, unë për veti s'ha shumë. Po. E thojke një plaku i shive, thojke e le e ngine, se ki synë në unë. Do hajnë, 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 se tunt janë. Po. Edhe qashtu u bu tash, krejt ka lakmia. Tunt, mase me ngajt, pare, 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 pa ki me dek, si ai që ka si ky që s'ka një fjalë e mirë me dek, kur që tjetër. Po tash, a mendon që tash e kena edhe ma le? Po veç ato janë kon ushqim natural. Natural. Tash krejt artificial jemi tu hongër. Po edhe tash për shembull, a ki po krejt sendet, po mendoj i kena qështu me ry me sende, sikur jo, po përtohen. Krejt i keni të mirat, i kom vrejt këta të rit. Krejt të mirat ju bojnë nanat, po nuk doni shkoni hani një tost. Ma ju kona një tost, se me hongër gjellën e nonës në shpe. Jo hongra jashtë. Para, nëse i kom punë, prindi e ka marrë rrogën tonde, sa të ka ditë ki marrë, jo, me, me shku te me argjit luksus, ose me marrë, unë e kërë kom pas, po që më da luksus në për qytet, me shit men. Kevi është për raste, për dynë, jo me dënë e bo kruga, me kazu kom kef. Tash, a ma tregon qa të ka pëlqy mas shumti në Amerikë kur ke? Një, Qa kishe veçu? gjithkush e kqyr ke punën e vet. Po. Kur deshe me bli diçka, kur kur stavne ki vesh, qa ki vesh, të ki vesh. Ajo është vetëm klasia jote që dhe mu vesh mirë me dalë më ndreq. Kosovë, s'ndreqesh mirë, me shkun me kry një punë, nuk të bëjnë hesap. Ja, ja, kur shohin që jo, jo, por na një zoj. Po, thonë që... Në Amerikë jo. Po, pse është që kjo, mu bash më intereson me ditë pse demek paraqitja e jashme mu konë ndreqshme, mu konë e lyme... Se i me mrapa shumë. Mu konë e veshme shumë mirë. Veç pastërti me pas e mençuri. Në Amerikë, trasha, ha, vjetri punojke, nuk, s'kishte ndoshta as bukuri, mm -hmm. po mençurinë e punës. Këtu nuk ta vlerëson që je aftë për punë, veç a je aftë mu veshë, mu ndreq, mu picëllu. E, mendon që kanë me ndru këto sende? Po, ka da ka dale, ndron, ka. Kur? Qyre, juve gjeneratat e reja ka me ardhë jeta shumë e mirë se jonja, po, është epoka e re, bota çudirave. Mu më ngu, qa kishe bo, qato 300 gjithë kisha bli lira. Lira? Një lirshe, pes, gjysë lirshe, me mujtë me marrë 5 lirshe dhe da, ato kur s'hupin lirët, parja hup, se ndrron valuta, s'po di po. qa po bohët, a dukati është dukat. Me mujtë ato jo të tri, tjetën e shpesh, do dhe i thomë qëto, dukatit. Këshilla, ma kënaqna tu marrë këshilla prej grave. E jo dukat bardhe, po blaj dukata mi ka zë një unaz, një parvath. Hajt, a lirat kur i ki mos e të të njetë. A ish kapital? Sendet shpis i kena harru krejt. Faleminderit shumë që na ki prit sot. Thjesht pakës. Ma pakës, ty boll që na ke qenë derën e shpis, që kjo është ma e mira, ma s'pari. Dera qilet. E për tjera. Kuj bërë si kam. E. Borxh më kanë. Po, po, ti Ama, Po, borxh si kam kërkuj. Ama mirë me pas dikujna borxh. Ma mirë është, mos me qenë ti borxh, me të pas dikush borxh, ma mirë se ti me konë borxh. Të rrinë kryt ma rahat. Ma rahat. Po tash a koha kërkujt mos me besu dhe mos me dhonë. Se krejt po rrajnë, edhe po bëjnë be, ve. Jo, për smuja, krejt rrajnë. Një njerëzit, faleminderit shumë edhe njëherë për kohën, për, për çdo send edhe për çdo fjalë të mirë, na buft mirë. Ames. Ti që ashtu blej lira në dukate, një që... Ja, nuk i harroj, i blej. Edhe kur të martosh mos i kallzo burrit që e ki dukatin. Në s'bën zonë njëre. Jam shefi.